Mirëmbrëma, mm -hmm. nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë martë mërkurë në orën 22:15 minuta të njëjtën në orën 21. Dje u mbushën 32 vjet që nga dita kur diktatori shqiptar Enver Hoxha, kreu i Partisë Komuniste Shqiptare dhe njeriu që kishte drejtuar me dorë të hekur vendin për 41 vite, ndroi jetë. Ai vdiq në 11 prill vitit 1985 duke kshënuar në një farë mënyre dhe i datë të rëndësishme për ecjen e mtejshme të Shqipërisë. Edhe pse Shqipëria komuniste vijoi të rezistonte edhe 5 vjet duke ruajtur figurën dhe veprën e Enver Hoxhës, ai u shëm në vitin 1990 duke shënuar një prej periudhave, thuajse 50 vjeçare, pra thyse gjysmë shekullore më të trishta dhe më të tmerrshme të historisë së Shqipërisë, të historisë të gjithë Shqipërisë, sidomos të historisë 100 vjeçare të shtetit shqiptar. Për të sjell në vëmendje atë që ka ndodhur, për treguar efektet që e patim pas, për treguar se cili është rreziku që i vjen një vendi nga autoritarizmi, sidomos nga diktatura, ne do rishfaqim edhe një dokumentar të ngritur në vitin 2011, i cili sjell jetën dhe veprën, pra veprën politike të diktatorit Enver Hoxha, që prej fillimeve dhe deri në fund, kur ai ndroi jetë në 11 prill vitit 1985 në shtëpinë e tij në Tiranë. Edhe pse bustet dhe monumentet e Enver Hoxhës shëmbën nga shqiptarët 5-6 vjet më pas, edhe pse sot ai shihet si një nga njerëzit më negativ dhe padyshim një nga periudhat më të errët të historisë së Shqipërisë, sa herë zhytemi brenda historisë së tij, aq më shumë kuptojmë se sa dramatike ishte ajo kohë që kaluam, sa tragjike ishte ajo kohë dhe sa e frikshme dhe padyshim dramatike është ripërsëritet në një farë mënyre autoritarizmi në Shqipëri. Le të ndjekim këtë dokumentar titulluar Diktatori. A mund të ketë kënaqësime të madhe për partinë që të ketë arritur në këtë shkallë? Që të shofi në si të popullit të vetë këtë ndjenja të pastra, këtë kënaqësi, që pa e hapur gojen, po vetëm me fiqikimin e saj, i thot partisë, hap na perspektiva, se ne me të vërtet jemi luanesha, jemi luanë, çdo gjë do realizojmë. Enver Hoxha, lideri komunist i Shqipërisë, është në kulmin e pushtetit të tij. Po i afrohet ditëlindjes së 77. Qëndron në pushtet prej 41 vjetësh dhe banon pak metra larg nga zyra e tij, një shtëpi në brendësitë të bllokut, ku jeton prej vitit 1944. Prej asaj dite, kur në kryet forcave partizane hyrin në Tiranë me qeverinë e tij. Vdekja po i troket në derë. Çdo njeri që sheh këto pamje pa transmetuar kurrë, instinktivisht ka bërë pyetjen tunduese. Ç'mendon ai vallë atë moment? Askush s'mund t'i jap pasaj një përgjigje të saktë. Enver Hoxha vet i pari. Sëmundja nuk e lejon të flas shumë, as të shkruaj, dhe ai po ikën nga kjo botë pa lënë pas asnjë amanet të qartë. 20 vjet më pas, historia s'ju ka dhënë ende përgjigje të gjitha dilemave për të, njeriu që vdekja po e thërriste në mbretërinë e saj, atë mesditë të datës 8 prill 1985.
Enver Hoxha lindi në palërtot Gjirokastrës, më 16 tetor 1908. Djali i ri nisi studimet në Mejtep dhe nga viti 1917 në shkollën fillore Drita. Më 1924 kreu ca vjet studime në liceun francez të Gjirokastrës. Enver Hoxha foli shumë pak për babain e tij, Halilin, që bashkë me djalin e madh Bekirin emigruan dhe jetuan për 5 vjet në Amerikë. Bekiri nuk ndërtoi dot kurrë një jetë tjetër. Djali i madh i familjes Hoxha u shua në moshën 27 vjeçare nga tuberkulozi. Në kujtimet e Enver Hoxhës, zë vend dhe i trajtuar me dashuri Xhaxhaj, Hysen Hoxha. Baba Çeni, siç e quan ai, kishte një lloj rangu në hierarkinë e qytetit të Gurt Jugor. Xhaxhaj luan rolin e babait për të dhe Hoxha e kujton gjithnjë me dashuri. Me përjashtim të një fakti, nipi i Baba Çenit, një prej njerëzve më të afërt fëmijërisë dhe të gjimnazit të Enver Hoxhës, me cilin qenë rritur në një shtëpi, Abaz Omari, u pushkatua në vitin 1945 me urdhër të Hoxhës. Arsyeja ishte e thjeshtë, ishte renditur me forcat nacionaliste. Në vitin 1927, Enver Hoxha u transferua në liceun francez të Korçës. Në kujtimet e fundjetës, Hoxha i përmend me emra shokët e klasës, edhe pse shumë prej tyre qenë dënuar. Bën përjashtim vetëm një, e vetmja femër e liceut të Korçës, Sabiha Kasimati. Kasimati, një vajzë e pashme, u diplomua në Europën Perëndimore dhe u bë një ndëshkencëtare e parë në Shqipëri. Ajo nuk angazhua në politikë, por arrestuan për atë që njihet si incidenti i bombës në ambasadën sovjetike në vitin 1951. Ajo u pushkatua pa gjyqë. Dëshmitari i vetëm që arriti ta shihte ekzekutimin e saj, një bari, rrëfeu para kamerave dhe gjykatës në vitin 1994, se Sabiha Kasimatin nuk e kishin kapur plumbat e togës pushkatimit, por ishte masakruar deri në vdekje me kondakt e pushkëve. 8 ditë pas vrasjes, u zbulua personi i vërtet që kishte hedhur aty një bombë molotov. Byroja politike e Partisë Punës Shqipërisë mori vendimin për dënimin e tyre me vdekje 4 ditë pasi ata qenë pushkatuar. Varri i përbashkët i Kasimatit dhe i 22 të pushkatuarve tjerë u zbulua vetëm në vitin 1994. Liceisti Enver Hoxha nuk u shqua si nxënës i veçantë, por arriti të fitojë një bursë studimi nga mbretëria shqiptare. Ai u dërguar në Montpellier të Francës për të diplomuar si botanist. Zbulimet e mëvonshme kanë dëshmuar se Hoxha kishte ndihmën e Qerem Libohovës, ministrit të jashtëm, një njeri me ndikim nga një familje me emër, i cili ishte një lloj mecenati i familjes Hoxha. Franca ndikoi shumë në jetën e tij. Në vitet e fundit të saj, i izoluar në Shqipëri, që prej vitit 1961, Enver Hoxha i rikthei gjithnjë më shumë rinisë së tij atje. Franca, që vendi i vetëm me cilin ai ruajti raporte normale, vendi ku çdo vit porositte librat dhe kostumet e tij. Djali dukej se s'kishte asnjë interes për botanikën. Pas 3 vitesh në Montpellier, ai nuk kishte dhënë ende asnjë provim. Ministri i Arsimit, Mira Shivanaj, i ndërpreu bursën e studimit dhe i kërkoi kthimin në Shqipëri. Kur Enver Hoxha u bë kryeministri i Shqipërisë, e thirri për një kafe ministrin dhe patriotin e vjetër. Profesor, dikur firmosët që të ndërpresin bursën, i tha me shaka. Derisa e kam bërë, do më thënë, nuk e qenë për shkollë, ju përgjigj patrioti plak. Pak vite më pas, Marash Ivanaj u arrestua dhe u dënua. E i vdiq në Burg, i akuzuar si anti-Jugoslav. Vdekja e tij në qeli ndodhi vite pasi marrëdhënit e Hoxhës me Jugoslavët qenë prishur. Pa bursë në xhep, Enver Hoxha vendosi të mos kthehej atje. Ai u zhvendos në Paris, ku një bashkëmoshatar, Hasan Jero, mori përsipër ta strahonte në dhomën e tij dhe t'i paguante 2 vakte ushqim në ditë. Pas ardhjes në fuqi të Enver Hoxhës, Hasan Jero u dënua me 35 vjet burg, bëri 25 prej tyre, por arriti të mbijetojë. Në vitin 1994, ai u rikthye në Paris.
në vështirësi ekonomike, Enver Hoxha tentoi në të gjitha mënyrat të gjente një punë. Derisa Qerem Blibohova e rekomandoi si sekretar të konsullit të nderit të Shqipërisë në Bruksel. Ai qëndroi në Bruksel për thuajse një vit. Më 1936 u shkarkua për një arsye të paqartë, humbjen e disa dhjetra Napoleonave në arkën e konsullatës. Po atë vit, ai u kthye në Shqipëri. Ishte Poli Bohova që i dha mundësinë të punonte si mësues plotësues në gjimnazin e Tiranës dhe më pas në liceun e Korçës. Eqrem Libohova, kryeministër kolaboracionist i Shqipërisë në vitin 1943, u arratis në Rom, ku ndroi jetë në vitin 1948. Ai vdiq si numri 7 i listës kriminalëve të luftës që qeveria Enver Hoxhës i kishte dënuar me vdekjen mungesë. Në vitin 1936, Enver Hoxha u shfaq për herë të parë në publik me rastin e rivarrimit të Çerçis Topullit dhe Muçoqullit. Këtu e fiksoi fotografi Marubi në një foto që në vitet e sundimit të tij u retushua dhe u publikua kështu. Profesori i ri e priti pushtimin e Italisë në Korçë. Enver Hoxha ndoqë që autokolonën e mbretit Zog që përlargoi nga Shqipëria, pa e menduar se njeriu që do të ndalonte kthimin e tij për jetë do të ishte pikërisht ai, Enver Hoxha, në maj 1944 në Kongresin e Përmetit. Në vitin 1940, liceu francez u mbyll. Enver Hoxha mbeti sërish pa punë. Ai vendosi të merrej me biznes. Arriti të binte një mikun e tij, Esad Dishnicën, që të merrte një borxh dajes tij, Ibrahim Biçakçiut, njërit prej njerëzve më të pasur të Shqipërisë. Ky i fundit u bin. Ai mori me qira nipit një dyqan fare pranë qendrës së Tiranës, që mbante emrin e fabrikës së tij të cigareve, Flora. 32 vjeçar, i gjatë, elegant, me një frëngjishte korrekte dhe me ca njohje të përcipta të filozofëve dhe filozofive politike të kohës, Enver Hoxha u zhvendos në kryeqytet. Këtu zëfill edhe misteri më i madh që në asnjë lumtim nuk deli qartë. Si u lidha ai me lëvizjen komuniste, që nga pranvera e vitit 1940 e deri në vjeshtën e vitit 1941, aktiviteti dhe veprimtaria e Hoxhës zhytën një mister të plot, dhe të pasbardhur asnjëherë. Por në tetor të vitit 1941, Enver Hoxha, 33 vjeçar, duket i sigurt për rrugën e tij. Koçotashko, kryetari i grupit komunist Korçës, bëhet shkak për nisjen e karrierës së Hoxhës në mes të komunistëve shqiptar. Pa e ditur se me këtë gjest, po nënshkruante tragjedinë e jetës së tij. Në vitin 1961, ai u arrestua, u dënua me 18 vjet burg dhe vdiq në internim në moshë të thyrë. Enver Hoxha shfaqet sërish në vjeshtën e vitit 1941, kur Befas figuron në mbledhjen themeluese të Partisë Komuniste Shqiptare, supervizuar nga dy emisarë jugoslavë, Miladin Popovic dhe Dušan Mugosha. Këtu fillon edhe xhaloja më interesante e historisë karrierës politike të Enver Hoxhës. Por cili është versioni real i mbledhjes themeluese të Partisë Komuniste të Shqipërisë? Si shpjegohet që komunisti më pak aktiv dhe thuajse i panjohur u bë pjesëmarrës aktiv dhe mori disa role më evidente në mbledhje? Këtu, historia dhe thënjet përplasen fort. Koçotashko ishte një nga organizatorët kryesor i ardhur nga Moska me porosit Kominternit. Ai ka deklaruar gjithnjë se e ftoi Hoxhën në mbledhjen themeluese të Partisë Komuniste. Ato ditë që vendosën për mbledhjen e grupeve, më vajti mendja që të merrja në grupin ton edhe Enver Hoxhën. Ndër arsyet më kryesore që unë mendova të merrja Enverin më vete në atë mbledhje, ishte se ai ishte i besimit musliman, sepse ne të tjerët ishim të gjithë ortodoks. Vet Hoxha, në autokritikën që bërin plenumin e Beratit, në nëntor 1944, sqaron. Kur unë mora pjesë në lëvizjen me grupin e Korçës, u gjenda afër Koçotashkos. Të tjerët kujtonin se unë isha një nga krerët, por unë isha vetëm një simpatizant. Unë nuk isha as antar. Autokritika e plenumit Beratit, e para dhe e vetmi e sinqert një jetën e ti, u zhduk me njëherë pas vitit 1944. Ajo mbeti e panjohur, deri në 1994, kur u gjetë në arkivin e shtetit. Nuk ka asnjë dyshim
që në zgjedhjen e Enver Hoxhës si një nga themeluesit kryesor, ka pasur një seri arsyesh. E para dhe kryesorja, fakti që ai nuk ishte një nga krerët e grupeve që kishin konsumuar vite luftë dhe përplasje midis tyre. Së dyti, ishte i vetmi që kishte bërë ca vjet studime mes një ambienti punëtorësh. Dhe së fundmi, ai kishte mbështetjen e Miladin Popovicit, siç dëshmon edhe vetë në pleniumin e Peratit. Unë dukesha si më i preferuar i Miladin Popovicit. Ai kishte besim të madh tek unë. Unë gjithashtu tek ai. Miladini s'kishte besim tek asnjëri veç meje. Kur Enver Hoxha shkroi kujtimet e tij mbi themelimin e partisë në nëntor 1981, asnjë nga pjesëmarrësit në atë mbledhje nuk ishte në gjendje ta kundërshtonte. Kemal Stafa e Vasil Shanto qenë vrarë në luftë. Anastas Lulo që pushkatuar me urdhët të Enver Hoxhës. Po ashtu si Koçi Zodze, Koço Tashko, Sotir Vulkani, Kristo Themelko, Tuk Jakova, kishin vdekur në burg, ose ishin internuar si armiq të partisë që kishin themeluar vetë. Dushan Mugosha kishë vdekur, ndërsa Miladin Popovici ishte vrarë në Kosovë me njerë pas luftës. Ata që jetonin ende, qenë 4 vetë. Pilo Peristeri dhe Ramadan Qitaku banonin në Tiranë. I treti, Sadik Premtja, ishte emigrant në Paris. Personi i fundit, kosovari Elamin Imani ishte bërë ambasador i Titos. Imani nuk foli kurrë për mbledhjen themeluese të 8 nëntorit 1941, derisa vdi në rrethana shumë të çuditshme në vitin 1998 në Beograd. Dhe Enver Hoxha kurrë nuk e konsumoi emrin e tij në publik. Mbledhja themeluese zgjodhi një komitet qendror prej 7 vetësh, i përbërë nga Kemal Stafa, Koçi Zodze, Ramadan Qitaku, Gjin Marku, Tuk Jakova, Kristo Themelko dhe Enver Hoxha. Enver Hoxha do të ishte përgjegjës për financat. Nga 70-darët e parë të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë, vetëm Ramadan Qitaku vdiq në shtëpinë e tij. Të tjerët u vran ose u burgosën thuajse të gjithë me urdhrin e Hoxhës. Pas luftës pasaj ai u shpartizua krejt, nuk u bë, e ruajti buzëqeshjen. Po, përdori atë metodën që e mësoi Miladini. Partia përtojt duke u shpastruar. Edhe kur nuk ka armiq, kriju armiq. Eliminimet u bën thelbi filozofisë politike të Partisë Komuniste. Kristof Rashëri u takua me Enver Hoxhën më 17 nëntor 1941, 9 ditë pas themelimit të partisë. Ta kemi parë me Hoxhën dhe së bërë me 17 nëntor. 1941. 1941. Rashëri, i cilësuar fraksionist, punis në qetën e Pezës me një zarf në dorë, brëndës cilës ishte një letër për komisarin e saj. Frashëri duhet të dorëzonte letrën të pahapë. Ai e bëri vërtet këtë, por 60 vjet më pas, arriti të gjejë në arkiv letrën që kishte dorëzuar me një përmbajtje të thjeshtë. Personi rrezikshëm, mbajnë në kontroll, po e drodhi bishtin, këputin i një plumb pas qafe, Enver. Kristo Frashëri nuk ishte i vetmi të cili t'i rezervua një fat i tillë. Vitën pas, në fondin personal të Hoxhës, në arkivat e Komitetit Qendror, janë gjetur shinime si ky për një mikun e vet të vjetër, komunist i njohur, Zai Fundon. Zain e Fundos ta torturoni deri në vdekje dhe pastaj ta pushkatoni. Të kërkohet të jap shpjegime për këto pyetje. Pse ka ardhur në Kosovë? Kush e ka dërguar dhe me ç direktiva? Cilat janë qëllimet e Ganiut dhe të anglezve? Të jap shpjegim për aktivitetin e tij të mëparshëm dhe për tradhtinë e tij. Deponimet e Zaiut na i dërgoni këndej me një njeri të sigurt. Zaiun e vrisni andej. Enver Hoxha nuk do t'ia falte kurrë Fundos angazhimin më të madh në lëvizjen komuniste. Por midjas kishte edhe diçka tjetër. Një letër të datës 22 shtator 1942 Josif Broz Tito i shkruan të Hoxhës. Duhet i ish një maskën haptazi troçkistit Fundo dhe bashkëpuntorve të ti, për para antarve të Partisë Komuniste të Shqipërisë, dhe t'ju thoni që të trajtojnë si një armik të rrezikshëm të Internacionales Komuniste. Zai Fundo nuk e ekzekutua kur. A i vdiq në tortura, në sytë radistit anglez dhe Said Kryeziu. E kishin rrahur për 11 orë pandalim.
Apo si këtë dokument, bje Anastas Plasarin, një tjetër militant komunist që prej vitit 1925. Dokument i përbër nga dy pjesë. Një letër, në të cilin Hoxha e fton Plasarin të shkojnë në shtab me ton miqësor dhe fjalët, i dashur shoku Anastas, dhe një porosi, në të cilin, instruktohet Gogonushi që Anastas Plasari të vritet rrugës duke shkuar në shtab. Anastas Plasarin asnjë kërkuan të vinte këtu, por i dha urdhër që ai të qërohej son bruji e son trupe, pa zhurmë e pa bujë. Më mos na pyesni. Plasari nuk u vra. Edhe pse Hoxha këmbgulte në një letër të dytë për Nako Spiron më 29 shtator 1923. Për Anastas Plasarin si kërkua mas pak të vikë ndej, por të dekoroni vetë atje me një plumb. I ngjashëm është edhe komenti që bëm për Zef Malën, kryetarin e grupit komunist të Shkodrës, në një letër për Nako Spiron, në vitin 1924, Enver Hoxha shkruan. Zef Mala mos të shkoj në Kosovë, për kundrazi ta dekoroni me një plumb kres. Ai s'është i mirë dhe duhet të zhduket. Gjeni një mënyrë që të mos kuptohet, dhe një mënyrë që të mos lihet pas dore kjo punë. Zef Mala shpëtoi, por jo për shumë kohë. Pas lufte, u arrestua, u dënua dhe vdiq në burg, duke kryer një dënim të gjatë. Ashtu si Anastas Plasari, që po ashtu u arrestua dhe pas lirimit, punoi gjithjetën si punëtor i thjeshtë. I pakënaqur nga fakti që Gogonushi nuk po tregoi ashpër me ta, Enver Hoxha i shkruan te Nako Spirut në mars të vitit 1924. Të mos ketë Gogoja me shok për ta një zemër murgeshe. Për partin s'ka që derë pse shkon e digjet edhe një dru i njome të thatin. S'bëhet ndonjë hata. Të mos ken frikë. Për para ardhjes së Hoxhës në kryet partisë, ndodhi edhe një ngjarje tjetër e rëndësishme. Kemal Stafa, komunisti më i njohur dhe konkurrenti më i fortë i Hoxhës, u eliminua në 5 maj 1942. I plagosur, në pamundësi për të ikur, Kemal Stafa vrau veten me plumbin e fundit, duke u hapur rrugën Hoxhës drejt zgjedhjes sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë. Vendim që u mor më 18 mars 1943, pasi partia që spastruar nga Anastas Lullo, Sadik Premte dhe shumë tjerë. Dhe kur rolin kryesor, atët sekretarit de facto vijon të daluante Jugoslavi Miladin Popovic, njeriu që merte edhe vendimet, si që dëshmon Enver Hoxha në pleniumin e Beratit. Për çdo gjë bënim, mernim aprovimin e Miladinit. Komiteti Qendror ishte i identifikuar me Miladinin dhe Komiteti Qendror praktikisht nuk ishte... Në të njëjtën autokritik, Hoxha bën përgjigjes për vrasjet Miladin Popovicin dhe Dushan Mugoshën. Vija terroriste ishte më e theksuar tek Dushani dhe tek Miladini me lirin. Në këtë pikë unë isha pasqyrë e Miladinit. Kur vinte ndonjë nga fronti, ku thuhej që ky apo ai po veprontë keq, dhe vendosnim ta vrisnim. Në këtë mbledhje u zgjodh një biro e re politike, e përbërë nga Enver Hoxha, Koçi Xoxe, Nako Spiru, Liri Gega, Pymer Dishnica, Ramadan Qitaku, Gjin Marku dhe Kristo Temelku. 20 vjet më pas, nga biroja e parë kishë mbetur në pushtet vetëm Enver Hoxha. Dy qenë pushkatuar, një kishte vrar veten, tre qenë burg dhe i fundit që përjashtuar. Me statusin e liderit Partisë Komuniste, që tashmë kishë futur në komandën e saj dhe disa grupet qendresës, të udhëhequra nga Myslim Peza, Haxhi Leshi dhe Abbas Kupi, Enver Hoxha filloi të ndërtonte strategjinë e tij fitores. Ai ishte i qartë se në rrugën e tij drejt pushtetit mund të pengohej vetëm nga dy elementë: mbreti Zog në mërgim dhe grupi nacionalist që në fund të vitit 1942 filloi të njihet me emrin Balli Kombëtar. Zyrtarisht, dy formacionet, komunistët dhe Balli, ruajtën një lloj statu quo-je në distancë deri në gusht të vitit 1943. Ideja për një luftë përbashkët u hodh disa herë. Më seriozja, ke marrveshja e Mukjes. Më 1 dhe 2 gusht 1943, delegacionet e Partisë Komuniste të Shqipërisë dhe të Ballit Kombëtar u mblodhën para në syrë në shtëpinë e një gazetari të ri, Ihsan Toptanit, i biri Abdi Toptanit, që kishte njohje dhe besim në të dyja palët. Bisedimet zgjatën disa orë dhe u mbyllën me vendimin për luftë përbashkët në drejtimin e një komiteti të shpëtimit të Shqipërisë, që do të vepronte si qeveri provizore.
një komitet i përbër nga Fronti Nacional Shqirimtar dhe Balli Kombëtar. Por Komiteti i Shpëtimit Shqipërisë nuk u krijua kurrë. Bashkë me të, edhe ëndra për një rezistencë të përbashkët dhe regjim demokratik pas luftës. Pak ditë pas në shkrimit të bërë nga Mustafa Gjinishi dhe Ymer Dishnica, Enver Hoxha e denoncoi atë. Ai e shpalli marrëveshje tradhtare. Ymer Dishnica i humbi funksionet e tij. Mustafa Gjinishi u transferua në veri, ku pakon vonë u vra në rrethana misterioze. Në urdhrin e ditës, së datës 26 gusht, Enver Hoxha shkruan: Në frontin e Maqellarës e të Dibrës radëshmor në fushën e nderit shoku nën kolonel Mustafa Gjinishi. Pa kursyer asgjë dha jetën në vjetë e para të luftës për çlirimin e Adeut. Në shenjëzi urdhërojmë që të gjitha repartet e ushtrisë nacional shërimtare të ulin flamurin e tyre në gjysmë shtiz për 3 ditë rresht prej datës së sotme. Pak muaj më pas, vrasja e Gjinishit u bë rasti i parë i hapur, kur Hoxha pranon një krim të bërë direkt prej Partisë Komuniste me shtytjen e Jugosllavëve. Në diskutimin e tij, më 26 nëntor 1944, në plenumin e Beratit, i akuzuar për vrasjen, ai sqaron: Sa për çështjen e Mustafa Gjinishit, ne mendojmë se kjo duhej bërë. Unë kam qenë ai që ka vendosur për këtë çështje. Nëse i tha gjë Miladin i Liris, unë nuk e di. Pastaj erdhi telegrami që thoshte se puna doli me sukses. Të nesërmen, erdhi lajmi se Mustafa ju vra. Sipas njoftimeve të botuara pas vitit 1990, Gjinishi që ekzekutuar nga Liri Gega, ajo do të arrestoj dhe ekzekutoj edhe vetë, po nga Hoxha, bashkë me të shoqin, General Dalin Dreun. Vrasja u krye edhe pse në kohën e pushkatimit, Liri Gega thuaj se ishte 7-0. Heshtrat e tyre, me gjithë kërkimin e vazhdueshëm të fëmijëve, nuk janë gjetur ende. Në maj 1944, Enver Hoxha vendos të ndërmarr hapin e parë, kjo ta çonte drejt zotrimit përfundimtar të vendit. Në 24 maj, ai organizoi atë që njihet si Kongresi i Përmetit. Kongresi konstituoi Këshillin Antifashist Nacional Shqiptar, që u shërbente si asamble parlamentare deri në zgjedhjet e ardhshme. Ndaloi përfundimisht kthimin e mbretit Zog në Shqipëri dhe zgjodhi Komitetin Antifashist, që do të luante rolin e një qeverie provizore, me në krye Enver Hoxha. Hoxha u gradua general kolonel dhe bashkë me postin e kryeministrit, bante edhe të ministrit mbrojtjes dhe shefit shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Më 26 qershor 1944, divizioni i parë i ushtrisë partizane mori urdhër të kalonte Shkumbinin. Enver Hoxha endoqi vetë pastrimin që divizioni i parë ndërmori në veri. Siç dëshmon, ky kablogram i vitit 1945, ku Enver Hoxha i citon adjutantit urdhrin për Mehmet Sheun. Mehmet Sheut Shkoder, asnjë të mos pushkatohet pa komunikuar emrat dhe pa marrë aprovimin ton. Stop. Prandaj na komunikoni, kë keni dënuar me vdekje dhe prisni aprovimin. General Kolonel Enver Hoxha. Urdhri i përsëritur i Hoxhës është zbatuar, sepse në kablogramet në vijim, ai njoftohet për dënimet dhe jep pëlqimin e tij. Tepër urgjent. Korpusi të dytë, sektorit juridik. Në gjegje të radiogramit datë 9 fryer 1945, aprovohen ndëshkimet me vdekje të 12 vetave dhe ndëshkimet të tjerve me dënime të ndryshme. Më 24 tetor 1944, Komiteti Antifashist Nacional Shqiptar u shndrua në qeveri provizore. Qeveria po përgatitej për të hyrë në Tiranë. Në fund të tetorit, Ibrahim Biçakçiu, kryeministri i fundit, dorëzoi dorëheqje. Në një letër, ai shkruan te Hoxha se ishte gati të bënte dorëzimin e zyrave të qeverisë. Enver Hoxha vendosi të hyjë në Tiranë më 28 nëntor 1944. Një trup televizive britanike ka arritur të filmoi hyrjen triumfale të qeverisë Hoxhës në Tiranë. Nuk ka asnjë dyshim që në biografinë politike të këtij fundit, ky ishte momenti më i lavdishëm. Më 14 nëntor u shirua Tirana, krye qytetin Shqipërisë re, dhe më 29 nëntor u shirua dhe Shkodra dhe gjithë Shqipëria. Mbas ditën e 28 nëntorit 1944, qeveria e re komuniste organizoi një ballo në Hotel Dajti. Në ambientet e tij, kanë vendosur anëtarët e qeverisë. Enver Hoxha
që ndronte në suite numër 5. Në mbrëmje, kreu i qeverisë u paraqit për herë të parë publikisht me të fejuar, quhej Nexhmie Xhuglini. Ajo dhe Hoxha ishin njohur në fund të nëndorit 1941 në mbledhjen themeluese të Rinisë Komuniste. Nexhmie Xhuglini kishte marrë një propozim për martesë nga Hoxha në bazën ilegale, ku ata jetonin të dy, në verën e vitit 1942. Baza ku ata strehoheshin ishte marrë me qira për Hoxhën nga miku i tij i afërt, Syria Selfo. Syriain e kisha shok të mirë. Dy shtëpi që zuri me qira na i vuri në dispozicion të punës son ilegale. Jepte ndihma me tolla për luftën tonë dhe mua personalisht gjatë luftës më kanë ndihmuar shumë. Po ashtu familjen time kur dola në ilegalitet. Syria Selfo u arrestua dhe u dënua me pushkatim për komplot kundër pushtetit popullor më 1946. Në librin kur hidheshin themelet e Shqipërisë re, Enver Hoxha sqaron se pushkatimi i Selfos ishte një intrigë kurdisur nga Koçit Zoci. Hoxha sqaron se kishte dhënë urdhrin për ekzekutim pasi ky i fundit i kishte treguar deponimin e Selfos të firmosur. Për fatin tragjik, Selfo kishte qenë krejtësisht i pafajshëm. 40 vjet pas pushkatimit të tij, Hoxha shprehu keqardhje. Mbetet ndoshta keqardhja e vetme e tij në gjallje. Në fund të vitit 1942, çifti i ri u vendos në banesën e familjes Somari, kunatit të Enver Hoxhës. Nexhmie Hoxha e dëshmon kështu kujtimet e saj, vizitën e parë në familjen e kunatës. Më tha, kjo është doma ku rri dhe punon Enveri, kur vjen këtu. Tani është edhe tëndja. Rrini këtu, bisedoni e punoni. Zonja Hoxha shton. Atë natë më njohën me të zotin e shtëpisë, Bari Omarin. A i t'i jepte përshtypin e një intelektuali, qofë në mënyrën se si mbahej, qofë në sjellin e ti dhe në biset. Enver Hoxha dhe Nexhmie Xhuglini qëndruan disa kohë në shtëpinë e familjes Omari. Vetë Bari Omari u angazhua me forcat nacionaliste dhe në vitin 1944 u bë ministër i jashtëm në qeverinë e Recep Mitrovicës. Fati i Bari Omarit do t'ishte tragjik. A ju arrestua bashkë me 60 figura tjera të rëndësishme të jetës politike dhe publike shqiptare në nëntor 1944. Doli për pare gjyqit special më 15 djetor. Prokurori qështjes ishte Bedris Paju, dërsa kryetari trupit gjykues, zëvëndës kryeministri, general lejtenant Koçit Zoze. Një njeri me shkollim fillor, me profesion të neqegji. Ashtu si dhe prokurori Bedris Paju, pas një njohje juridike dhe të ligjeve. Gjyqi u zhvilluan Kinema Kosova, ndërsa Mira vet e ndiqnin atë rrugëve nga altoparlantët. Vendimi u dha më 13 prill 1945. 17 vet u dënuan me vdekje, midis tyre edhe Bari Omari, kunati Enver Hoxhës, që kishte besuar se dënimi nuk do t'i ndodhte kurrë. Këtë ja kishte përforcuar edhe më shumë dhurata që kishë marrë më 31 djetor 1944. Në qelin e ti, në burgun e Tiranës, kishin mbritur të racione baklava, dërguar nga nusja e kunatit, Nexhmie Hoxha, si urim për vitin e ri dhe martesën e saj me general kolonel Enver Hoxhën. Bedris Pahiu, prokurori çështjes, do të përfundonte edhe vetë në burg për 30 vjet me radhë, në një letër të hapur, të botuar nga gazetën Republikan qershor 1991, e i shprehet. Dy herë Enver Hoxha ka caktuar prokuror të gjyqeve më të rëndësishme historike të vendit tonë, një ignorant të fushës së drejtësisë si Bedris Pahiun. Sot ndjehemi turpëruar që kam luajtur rolin e prokurorit të atyre gjyqeve. Bedris Pahiu e i kujton kështu momentin kur Bari Omari dhe 16 dënuarit e tjerë u pushkatuan. Kur komandanti skuadrës së pushkatimit dha urdhër, një lëvizje u pa në rreshtin e të dënuarve, të cilët i kthyen krahat tytave të armëve. Vetëm një njeri pati guxim të kundërvijej urdhrit. Jo, askush nuk duhet i kthej krahat nga tytat, pasi pas shpine vriten vetëm tradhtarët. Këtë do ta vërtetoj historia. Ky ishte Bari Omari, një burr i zgjuar dhe patriot. Të 17 dënuarit u varrosën në një grop anonime për të zbuluar rastësisht 16 vjet më pas, në një lagje në periferit Tiranës, në oborrin e një shtëpie.
Pa kohë përpara gjyqit special në Tiranë, u arrestuan dhe u vran pa gjyq mbi 100 vet. I penduar për këtë krim, Gogo Nushi, kreu i komunistëve në Tiranë, deklaronte në plenumin e Beratit më 25 nëntor 1944. Të gjithë ata që kanë qenë kundërshtar të politikës tonë, jo kriminal dhe jo kuisling, ne i konsideronim armiq dhe përpiqeshim t'i zhduknim nga faqja e dheut. Me hyrjen e forcave tona në Tiranë janë vrarë 60 njerëz. E kemi listën e tyre. Unë i njoh këta emra dhe asnjë prej tyre s'meritonte të vritej. Jemi të sigurt që do të ketë edhe të tjerë. Numri do të ketë kaluar 100 vet. Pa kohë më pas, në Tiranë u arrestuan 15 vet të një grupimi që quhej Bashkimi Demokrat. 8 vet u dënuan me vdekje, 7 të tjerë me dënime të rënda. Midis tyre dhe një grua, Musine Kokalari, një ndër femrat më të emancipuara të Shqipërisë. Vajza e një avokatit pasur, autore e 4 librave. Dy vëllezrit e saj të paangazhuar, kanë pushkatuar në bodrumet e Hotel Bristolit në 12 nëntor 1944. Vajza që nuk u mësua kurrë se çfarë katë kishte bërë, kaloi 18 vjet në përburje. Pas lirimit, u internua në Rrëshen, ku punonte si fshisagji rrugësh. Jetoi atje e vetme dhe përbuzur, derisa vdiq nga kanceri në vitin 1983. Ajo u përcoll në varr vetëm nga dy varmisit e bashkisë. Pas viteve 1990, është shkruetur gjithnjë se ajo kishte refuzuar një propozim për martesë të Hoxhës, apo se që tallur me të, por asnjëra nuk ngjan bindëse. Aq më tepër, kur në arkiv ekziston një letërkëmbim mjaft miqësor i Hoxhës me të në fund viteve 30. Në 1960, kur një ndihmëse njoftoi se Pen Club International po kërkonte lirimin e saj, ai u përgjigj: ende gjallë ruspia. I frikshëm është dëshkimi që Enver Hoxha i bëri klerit. Fillimisht katolikët u konsideruan në blok bashkëpunëtorë të okupatorit dhe kundërshtar të regjimit. Shumë u ekzekutuan. Ju njoftojmë për dënimin me vdekje të Monsinjor Franoginit, Pader Mati Prendushit, Dom Nikol Deda, datë 11 mars 1948, ora 5 para dite. Roft Krishtin Bret, roft Papa, roftshin Katolikët, roft Shqipnia. U bëj halal gjyqit dhe ata që do të shtien mbi trupat tanë të pafajshëm. Të tjerë u arrestuan dhe u zgëtuan se këshim fshehur armë në kish. Gjatë një gjykimi, në vitin 1948 në Shkodër, një ish oficeri sigurimit, Pjerin Qira, dha këtë dëshmi. Me udhëzim të zoj themelit me Çelsa Falco, kemi hyrë në kishën franciskane të Gjuhadolit dhe kemi fut prap altareve armë. Në mëngjes kemi zbulue armët dhe arrestuam shumë priftërin franciskan, shumë prej të cilve janë pushkatuar. Pas kësaj deklarate, gjyqi u mbyll. Qira u pushkatua për dekonspirim. Në vitin 1968, Hoxha refuzoi një kërkesë personale konfidenciale të presidentit francez për të lejuar Drande Bojaxhiun, nënën e Gonxhe Bojaxhiut, të shkonte për kurim dhe të takoi pas 40 vitesh me të bijën në Rom. I njoftuar se për këtë histori, që interesuar dhe ish zonja e parë SBA-s, Jacqueline Kennedy, Hoxha i shkruan Kadrias Biut. Kërkoni të dhëna për këtë murgesh. Kush është? Nga vjen? Vrojtoni kush hyn e kush del në shtëpinë e nënës dhe motrës së saj në Tiranë. Pas 10 vjetësh refuzimi, Nën Tereza i shkruante sëmës dhe smotrës. Nuk mund të bëj gjë tjetër, vetëm se të lutem për ju. Mes ditën e 14 korrikut 1972, Nën Tereza mori një telegram, ku i vllai Lazar Bojaxhi i shkruante: "Lutu për Loken, që ndroi jetë më 12 korrik." Dranja, të bijës që nuk e shihte prej 40 vjetësh, fotografinë e fundit ja dërgoi me këtë nënshkrim: "Gonxhe, të puth nën Lokja." Nën Tereza u lejua të hynte në Shqipëri në vitin 1990, 5 vjet pas vdekjes Hoxhës. E rrethuar nga policia sekrete, ajo mbriti në shtëpinë ku kishte banuar e ëma dhe e motra, për të mbajtur në dorë të vetmin kujtim të tyre: një mulli për të bluar kafen turke. Murgesha vendosi një tufë me lule në varrën e nënës dhe të motrës, si shenjë triumfi, dhe atij regjimi që ndaloi të shihte ato në gjallje.
Në shkurt 1967, feja u ndalua zyrtarisht dhe Shqipëria u bë vendi i parë dhe i vetëm ateist i botës. 2035 objekte kulti u mbyllën ose u shkatruan. Me mira priftrin dhe hoxhallar u arrestuan dhe u burgosën. Më 1976, ateizmi u sankcionua dhe në kushtetutën e re. Historia trisht është ajo e dom Shtjefën Kurtit. Ai u arrestua sepse kishte pagzuar një fëmijë. Dom Shtjefën Kurti u dënua me vdekje në nëntor 1971, por pushkatimi i tij nuk u bë publik. Në shkurt të vitit 1972, një miku që kishte shkuar t'i dërgonte ushqim në burg, ja kthyen atë mbrapsht me fjalët: "Dom Shtjefni nuk kam nevojë për ushqim në këtë botë." Kjo shenja që ai ke pushkatuar. Data e sakt, si dhe vendi ku prej neshtrat e tij, nuk u zbuluan kurrë. Në vitin 1973, një grua katolike, që u rratis nga Shkodra, zbuloi për shtypin austriak gjyqin që ju bë dom Shtjefnit. Shtypi botror e raportoi këtë si një ndërgjarje më të rënda të vitit. Pushkatimi i priftit për shkakun se ke shkruar profesionin të cilit ishte betuar në jetë, u bë lajm botror. Më 28 prill 1973, në trysnin e thuajse të gjithë mediave botërore, Radio Tirana u detyrua ta pranoi botërisht ekzekutimin. Dëshkimet e asaj që quaj klasë përmbysur që të frikshëm, me 10 vetë u dënuan pa gjyq. Në 46 vitet e sundimit të tij, regjimi krijoi një bilanc të frikshëm. 5037 burra dhe 450 gra u ekzekutuan. Midis tyre 95 shqiptar të Kosovës. 16.788 burra dhe 7.367 gra u dënuan me burgime politike nga 3 deri në 35 vjet burg. 39.000 vet u internuan në kampe. Partia jonë heroike, si kur do herë do t'i kryej me sukses të gjitha detyrat që dalin për para, se ajo ka besimin dhe dashurinë e pakufishme të popullit, se partia e popullit rinë u shkeni një dashurit pakufishme. Palloja 28 nëndorit 1924 ishte gjesti i parë dhe i fundit galanti qeverisë së re. Enver Hoxha hyri në zyrën e kryeministrit me një synim të qartë: konsolidimin e pushtetit të tij. Në 20 orë 1925 u zhvilluan zgjedhjet e përgjithshme. Ato kishin vetëm një subjekt: Frontin Demokratik, që dominohej nga Partia Komuniste. Fronti fitoi 93.16% të votave. Më 11 janar 1926, një asamble kushtetuese shpalli Shqipërinë Republikë Popullore dhe ndaloi për jetë kthimin e mbretit Zog në Shqipëri. Ky u vendos si numri 1 i listës kriminalëve të luftës, edhe pse gjatë luftës nuk kishte qenë asnjë ditë në Shqipëri. Gjergj Kokoshi ishte i pari ndër funksionarët e Hoxhës që u dënua. Todi Lubonja ishte nxënës i tij e takoi për herë të fundit profesorin në vitin 1946. Në burgun famkeq të Burrelit kam takuar një intelektual, njëri të ditur, që ndronte i vetmuar në një qeli. E njihja, e kam pasur profesor. Më 1923 la kryeqytetin dhe erdhi në Mal tek partizanët. Sapo e pashu trondita. Ai nuk lëviste, vetëm ngriti kokën sa për të parë se kush isha. Nuk e di nëse më njohu. E, profesor, i thash, si jeni? I fola me zë të dridhur. Nuk më mend nëse më përgjigj ose jo. Po si u bë kjo punë? I thash unë pa e ditur se ç'po dërdëllisja. Koha do ta provoj, djalë. Kaq foli dhe u mbyll përsëri në vetvete. Ishte Gjergji Kokoshi, ish ministri i parë i arsimit në qeverinë tonë demokratike pas fitores mbi nazifashizmin. Ai guxoi të flasë në parlament si njëri i lirë demokrat. Enver Hoxha e futi në burg. Atje vdiq. Një tjetër ministër arsimi, një ndër figurat më të rëndësishme të Partisë Komuniste, Sejfulla Malshova, do të kishte fat të ngjashëm. I shkolluar në Rom për mjeksi, ai u bën vitin 1924 sekretari personal i kryeministrit Fanoli. Pas rrëzimit të tij, u rratis në Moskë. U studioi për filozofi dhe më pas u emërua në Universitetin Lomonosov si profesor. Antar i Partisë Komuniste Bolshevike dhe militant i Kominternit, Sejfulla Malshova u kthye në Shqipëri në qershor të vitit 1943, duke u brohuritur si teoricieni më i spikatur i komunizmit në vend. Poet, filozof,
përkthyes, ai u kundërvua Enver Hoxhës. E kritikoi për vijën terroriste gjatë luftës, për dhunën ndaj klasave të përmbysura, për shtetëzimet dhe prishjen e marrëdhënieve me amerikanët dhe britanikët. Në 1946 u etiketua si oportunist, u shkarkua si ministri i arsimit dhe u internua në Fier, ku punoi deri në fund të jetës së tij, në vitin 1971 si magazinier. Vdiq krejtësisht i vetmuar, por thuajse askush nuk i fliste në qytet. Në kujtimet e saj, në vitin 1998, Nexhmia Hoxha shprehej për të. Maleshova po t'jetonte sot, mund kishte qenë antari i Partisë Demokratike, i Partisë Socialiste, ose asaj Socialdemokrate, por ishte shumë i putë për qenë antar dhe drejtues i Partisë Komuniste. Dy vjet pas zgjedhjeve, u arrestua grupi i deputetëve, rreth 30 vet, shumica antar të Kuvendit Popullor. Grupi kishte tentuar të krijonte në parlament opozitën. 17 vet u dënuan me vdekje, midis tyre edhe tre emra shumë të njohur: Shefqet Beja, Rizat Dani dhe Selahudin Toto. Në listën e 17 pushkatuarve ishte edhe Enver Zazani, deputet, mik i vjetër shkolli i Enver Hoxhës, ndoshta miku më i afërt i tij. Gruaja franceze e Zazanit priti për 12 orë me foshnjën e saj në krah, përpara derës Hoxhës, për t'i lypur mëshirë për mikun dhe partizanin e vjetër, por ajo nuk e ndaloi dot pushkatimin. Në 22 mars 1946, Hoxha u zgjodh sërish kryeministër, por me zëvendës tij Koçi Xhoxhën. I mbështetur nga jugoslavët, Xhoxha po merrte pushtet sa Hoxha vet. I gjendur në ndrysninë e tyre, Hoxha filloi lëshimet politike. I pari, që lënë janë heshtje problemit Kosovës, siç dëshmon në plenumin e dhjetorit 1946. Disa antar partie duan të mos kërkoj populli ç'bëhet me Kosovën. Në rast se një antar partie e ka të qartë vijën, ai e ka të qartë edhe çështjen e Kosovës. A është interesin ton të kërkojmë Kosovën? Kjo nuk është progresiste. Pra në këtë situatë, përkundrazi, duhet bëjmë çështë e mundur që kosovarët të vëllazërohen me jugoslavët. Sjellja ndaj shqiptarëve të Kosovës që ikën nga dhuna serbe që tragjike. Në vitin 1949, Zoj Themeli dëshmoi. Nga mesi i vitit 1945, jugoslavët, duke shoqëruar një numër kosovarësh të mobilizuar për në Maltëzi, i vrisnin në mas rrugës, pa pasur faj. Nga ky veprim, disa kosovarë mundën të iknin dhe të dorëzohen në organet tona, duke kërkuar mëshirë dhe mbrojtje për të shpëtuar kokën. Mirë po na urdhëruan që ata të dorëzoheshin. Nga sa jam informuar, të riadhesuarit kanë gjetur vdekje në Jugoslavi. Një prej vendimeve më ekstreme që unifikimi monedhave dhe bashkimi doganor. Këto vendime çuan edhe vrasjen e Nako Spiros, njërit prej liderëve kryesor të Partisë Komuniste të Shqipërisë. Liri Belishova, gruaja 20-vjeçare e Spiros, e ka pengun më të madh tjetër se saj që nuk arriti ta shohë atë gjallë, por e kish marr qet paradite mesazhin e tij. Nuk i mbetesh gjë tjetër veç se t'ja hiqte vetes. Misteri mbi vrasjen apo vetvrasjen e tij dominoi shumë vite jetën publike shqiptare. Nako Spiro u varros disa herë si hero, dhe po kaq herë u damkos si tradhtar. Shkaku i kësaj ishte një letër e herë që i dërgonte Dushan Mugoshës. Enver Hoxha, inteligjencë mediokre në shkollë edhe si profesor gjithashtu mediokër. Gjatë gjithë kësaj kohe jetë jo shumë e rregullt, në parti sektar. Tani do që të jetë i adhuruar. Do që gjithçka të sillet rreth tij. Do që të jetë i parë në gjithçka dhe është i gatshëm të shkelë të gjithë me këmbë. Do t'i shohë të tjerë të vegjël. Ka rënë në sy kompleksi inferioritetit. Asnjë cilësi për drejtuesit e frenon të gjitha iniciativat. Vetvrasja e Nako Spiros i hapi mundësi Xhoxhës që të merrte revanshin. Më 14 mars 1948, Byroja Politike e Partisë Komuniste të Shqipërisë mori vendimin për bashkimin e Shqipërisë me Jugosllavinë. Shqipëria do të ishte bërë Republikën Shtatë e saj, sigur me Stalinit dhe Titos të mos nisnin kontradikta publike. Letra e Stalinit
mbriti në Shqipëri më 15 prill 1948. Zyrtarisht, Byroja Politike u solidarizua me Stalinin dhe letrën e tij më 28 qershor. Jugoslavia u godit si vend armik dhe ekspertët e saj u përzun jashtë Shqipërisë. Spastrimi i pro-jugoslavëve ose atyre që Hoxha s'kishte më besim, ishte hapi i ri. Koçit Zoze u befasuan mes të nëntorit 1948, kur në një mbledhje partie në Korçë, nga salla filluan t'i bëjnë pyetje provokuese. Njeriu që kishte terrorizuar Shqipërinë u befasua nga guximi i të ftuar vend sallë. Atë mbasdite, kur u kthye në Tiranë, ai mësoi se nuk ishte më ministri i brendshëm. Në ditën e vazhdim, ai u shkarkua nga zëvendës kryeministër, nga ministri i industrisë, nga sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë dhe së fundmi edhe nga zëvendës president. I mbetur pas një post, Koçi Zoze, njeriu numër 2 i regjimit, u arrestua më 29 dorë 1948 në shtëpinë e tij, ngjitur me atë të Enver Hoxhës në blok. Zoze u tërhoq publikisht zvarr deri tek makina. Koçi Zoze u dënua me vdekje dhe u ekzekutua në pranverën e vitit 1949. Në letrën e fundit nga burgu, natën përpara pushkatimit, ai drejtohet Hoxhës. Shoku Enver, lutja ime për falje më refuzua nga presidiumi. Mirë, të rroj partia, populli, ju shoku Enver. Ju uroj suksese për lulëzimin e Shqipërisë, për çështjen e kauzës. Nga zemra, Koçi Zoze. Kjo letër tronditëse, e zbuluar vetëm pas vitit 1990, ngjallë shumë pikpyetje në historinë e komunizmit shqiptar. Edhe për një arsye të thjeshtë, se nuk ishte as e fundit dhe as e vetmja në vazhdimin e eliminimeve të Hoxhës. 32 vjet më vonë, Kryeministri Mehmet Çeu do të linte po një letër tillë, natën përpara vetvrasjes. Ju mund të më quani si të doni, e keni vetë në dorë, por unë po vdes për partinë. Në 27 maj 1954, Gazeta Zëri i Popullit njoftoi se presidenti i parë i Republikës Popullore së Shqipërisë dhe miku i afërt i Enver Hoxhës, doktor Omer Nishani, kishte ndruar jetë pas një smundje të rëndë. 50 vjet më pas, në kasafortën e ministrit brendshëm u gjet ekspertiza e vdekjes, si ish presidentit. Ajo fillon me frazën: "Doktor Omer Nishani ka vrarë veten me dy plumba." Askush s'di të thotë se ç'ndodhi me të, dhe eliminimi i tij mbeti gjithnjë mister. Nuk është izoluar politikisht e ekonomikisht. Populli shqiptar ka miq të fortë dhe besnik. Ai ka popujt e Bashkimit Sovjetik dhe Stalinin e madh dhe të lavdishëm, me të cilët është lidhur kushtësi për jetë. Prishja me Jugoslavët hapi një periudhë dashurie dhe varësie të plot nga Bashkimi Sovjetik. Historia politike e Hoxhës është histori e gjatë dashurie dhe urrejtje me shumë fuqi politike. Madje deri në atë pikë, sa dhe stili i veshjes ndryshonte në bazë të raporteve që kishte me këto vende. Në fillim, mbante një kapele jugoslave si ajo e Mareshalit Tito, më pas e zëvendësoi atë me këmishat kolkoziane të Rushovit dhe me kapele gjysmë borsalinë sovjetike, dhe në fund me një kasket kineze a la Mao Zedong. Vetëm një ndjenjë mbeti e patjetërsuar, urrejtja dhe përçmimi ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë. Që prej vitit 1946, kur marrëdhëniet diplomatike u prishën dhe misionet amerikane dhe britanike u përzuan nga Shqipëria, Hoxha nuk pati më kurrë marrëdhënie me ta. Amerikanët dhe britanikët u kthyen në Shqipëri në vitin 1991, plot 6 vjet pas vdekjes së Hoxhës dhe fundit të regjimit të tij. Lavdishmi Gjorg Dimitrov, miku dhe shtrejtë të popullit shqiptar. A i e dorë të popullin tonë me gjithë zëmër, si që dorë atë, partia e lavdishme e Blagojevi e dhe Dimitrovi. Edhe ne dhe duham me gjithë shpirt, popullë e Bulgar, edhe partijin e Dimitrovi. Këshirë në Dimitrovit, të duham si shpirtin tërë, Bashkimi Sovjetik!
Hoxha ishte adhurues i Stalinit. Filozofia e tij politike ishte thuajse një imitim motamo i liderit të frikshëm të sovjetëve. Monumenti i Stalinit u vendos në sheshin Skënderbej dhe ditën që ai vdiq, Enver Hoxha detyroi gjithë shqiptarët, vetë i pari, të gjunjëzoheshin përpara tij. Kjo nuk e pengoi atë që të mbështeste Rushovin Kongresin e 20, kur ai sulmoi kultin e individit Stalinit. Në një artikull në gazetën Zëri i Popullit, më 14 prill 1956, Hoxha shkruan për Stalinin. Stalini bëri gabime që i kushtuan shumë popullit sovjetik dhe çështjes së socializmit. Partia Komuniste dhe Bashkimi Sovjetik e dënoi me të drejtë kultin e individit të krijuar për Stalinin në vitet e fundit të aktivitetit e të jetës së tij, dhe që i solli kaq dëme Bashkimit Sovjetik. 22 vjet më pas, ai ndroi mendim. Në librin me Stalinin shkruajti për të. Jo, Stalini nuk ishte tiran, nuk ishte despot. Ai ishte një njeri parimor, i drejtë, i thjeshtë, i dashur. Asnjë gabim parimor nuk mund të gjendet në veprat e këtij marksist-leninisti të shquar. Me kalimin e kohës dhe nën presionin e Rushovit, liderët stalinist lindjes po zëvendësoheshin. Hoxha e mori këtë si një kërcënim personal. Për t'i prerë Hovin çdo tentative për ndryshim, ai dënoi me nxitim dy lider shumë të rëndësishëm. Bedris Pahiu, një prej komandantëve më të rëndësishëm të luftës dhe antar i byros politike, u shkarkua dhe u arrestua. Ai e kaloi gjithë pjesën e mbetur të jetës në burg, deri kur u lirua, më 1991. Vdiq më 1998 në Tiranë. Bashkë me Spajiun, u dënua dhe Tuk Jakova, themelues i partisë dhe antar i parë i byros saj, kryetar i parlamentit. Jakova vdiq në burg, më 1959, pa e kuptuar kur se cili ishte mëkati i tij. Në vitin 1960, raportet Hoxha-Rushov qenë të tensionuar. Pikërisht në këtë kohë, Rushovi vizitoi Shqipërinë. Vizita e delegacionit të Partisë Komuniste dhe të Qeverisë së Bashkimit Sovjetik në Shqipëri, të kryesuar nga ju, shumë i shtrenjtë Nikita Sergejevich Krushov, është një nder shumë i madh që i bëhet popullit shqiptar. Vizita nuk i zgjidhi mosmarrveshjet mes dy drejtuesve politik. Në nëntor 1960, në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë, Hoxha mori hapur anën e kinezëve kundër sovjetik. I shoqëruar nga Mehmet Sheu, Hüsnü Kapo dhe Ramiz Aliyev, i fiksuar nga paranoja e eliminimit, Hoxha refuzoi të qëndronte në një shtëpi pritje në Moskë. Ai hante vetëm ushqimin që gatuajnë në ambasadë dhe në kthim refuzoi të fluturonte mbi qiejt sovjetik. U nis me tren nga Moska në Vienë. Prej këtu mbari, ku e mori avioni qeveritar shqiptar. Më 1961, Hoxha braktisi sovjetikët për kinezët. Me ta ndërtoi një marrëdhënie që vijoi për 17 vjet, por që prodhoi më shumë humor se sa besim. Në korrik 1978, Hoxha braktisi dhe miqtë e tij aziatik për të ndërtuar deri në vitin 1990, regjimin më të izoluar të globit. Prishja me Bashkimin Sovjetik solli edhe eliminimin e shumë kuadrove pro-Moskës, më të rëndësishmit prej tyre, Koçotashko dhe Liri Belishova. Kjo e fundit, antare e byros politike dhe sekretare e Komitetit Qendror, qëndroi në internim për 30 vjet me radhë. Dënimi i saj u rëndua nga një moment tragjik, vdekja e vajzës 22 vjeçare. Punonjësit e sigurimit nuk e lejuan të qëndronte pranë vajzës në momentin e fundit të jetës. 62 vjet pas angazhimit në lëvizjen komuniste, ajo bën ndër të paktat që kërkoi falje për atë që kishte ndodhur. U gje rastin për veten time, që të kërkoj ndjes, të kërkoj falje, jo vetëm viktimave, por gjithë popullit tim. Po në këtë kohë, regjistrohet edhe një nga krimet më makabre të dokumentuara të regjimit Hoxhës. Admiral Temesejko,
u arrestua si agenti amerikanëve dhe u dënua me vdekje. Në bazë, do më thëmë, të qëllimit kryesor, do më thëmë, të atyre të monarko-fashistëve grekë, do më thëmë, të Jugoslavëve dhe të Amerikanëve, sigurisht parashikohej, do më thëmë, që në Shqipëri do të mërzoj pushteti socialist, do më thëmë, regjimin fuqie dhe të vendosë regjim kapitalist. Por partizani i vjetër dhe oficeri i lartë nuk u pushkatua kur. Në gjyqin ndaj Kadrias Biut, në vitin 1983, një oficeri sigurimit, Q.B., e dëshmoj kështu fundin e admiralit flotës. E futëm temen në një dhomë. Vetmi Allaqi filloj të agodiste temen me një shkop që ishte sa tre gishta i trash në gjithë pjesët e trupit, përfshi edhe kokën. E godiste me gjithë forcën sa thyeshin shkopinjt, pastaj nevzati. Kjo vazhdoi gjatë gjithë ditës deri në mbrëmje, sa hyri dielli. Temja nga të rrahurit gati kishte mbaruar, sa merrte frymë. Nga gjithë pjesët e trupit që ishin nxirë e çarë, në fytyrë, kokë, brinjë, kofsh, këmbë, i dilte gjak. Në darkë e mbështollëm temen me një batanie e duar të lidhura nga mbrapa me hekura, si që kishte kur e rrihni. E ipëm në gazin 7 vëndësh dhe unisëm në drejtim të Tiranës. Pa kaluar vorën, unë dhe IG që ishim në makinë mbrapa, i hodhëm në fyt të Mesejkos një litarë në formë lako dhe duke e tërhequr se cili në kraun e vetë, e mbytëm. Për të siguruar për vdekjen e Temes, unë me një kazmë që gjeta aty pranë, gjerash të Mesejkos në kokë disa herë, derisa ju prish fare kokë. Ajo që ndodhi me familjen e Temesejkos është tragjike. I pari u pushkatua djali i vogël, Sokoli, me akuzën se o të hidhte në erë kombinatin e tekstileve. Djali tjetër u dënua 8 vjet burg për agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Shpresa, bashkëshortja. Disa orë pas arrestimit tij vrau veten. Nga tërë familja, mbjetoi vetëm djali i madh, Raimondi. Jugoslavia dhe Greqia, në bashkëpunim me disa tradhtarë shqiptarë, brenda vendit, dhe të ratisur në Jugoslavi, dhe në koordinim me flotën e gjashtë amerikane në mesne, kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likuidoni Republikën Popullore Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoi, fund e krye! Në dhjetor 1960, kur avioni zyrtar shqiptar ul në aeroportin e Rinasit, Enver Hoxha nuk e mendonte që ky ishte udhëtimi i tij fundit jashtë Shqipërisë. Ai kaloi 25 vitet e mbetura të jetës në një lagje të quajtur Blok, krejtësisht i izoluar, i mbrojtur nga ushtarët armatosur dhe agjent të drejtorisë së dytë të sigurimit të shtetit. Historia e Blokut është padyshim një histori të jetë interesante, një imitim i Kremlinit, që shërbente njëkohësisht edhe si stiliete, edhe si rang hierarkik, edhe si ndërtimi kultit individit. Historia e Blokut fillon në nëntor 1924, kur Enver Hoxha u vendos në shpinë e inxhinier Belotit. Hierarkia në Blok ishte e qartë. Aty rrinin familjet e antarëve dhe kandidatëve të byros politike dhe kryetarit të parlamentit. Në vitin 1927, rruga që kalonte përballë shtëpisë së Hoxhës u mbyll. Me kalimin e kohës, Bloku filloi të marrë rrugët paralele. Më 1985, ajo ishte një lagje prej afro 200.000 metra shkatror. Një brigadë prej afro 5.000 ushtarësh merrej me mbrojtjen e Blokut, ndërsa në shtëpitë e Hoxhës të drejtuesve të rerë komunistë kanë ndërtuar tunele të gjata antiatomik që lidhin këto shtëpi me disa dalje të fshehta. Jeta në Blok është një ndër temat e ndaluara, por edhe më misterioze të Shqipërisë komuniste. Ruajtja e tij ishte aq fanatike,
sa pushtetin Shqipëri filloi të konsolidohej edhe përmes martesave të brendshme dhe lidhjeve të krushqisë. Gestarët e bllokut kishin trajtim special, personel shërbimi, dyqane ku mund të merrnin ushqim dhe veshje perëndimore, një seri vilash dhe shtëpish pushimi në gjithë Shqipërinë dhe shumë benefite të tjera. Por nuk ka asnjë dyshim që me kalimin e viteve, jeta e banorëve të pak të bllokut u bë më e komplikuar. Mungesa e sinqeritetit padyshim ndihet në gjithë marrëdhëniet, në radhë parë tek vet Hoxha. Në këtë filmim duket momenti se si Hoxha ecën për krahu me Myslim Pezën e Agjilleshin, miqtë e tij të luftës. Po ato muaj Enver Hoxha mbante këto shnime në ditarin e tij sekret për njërin dhe tjetrin. Myslim Pezës, që unë dhe partia ja kemi vënë shumë mirë në duke rolin që ka lozur ai në Luftën Nasional Shërimtare, i hipi në kokë në moshën 80 vjeçare dhe i verbër nga sytë të shkruaj kujtimet në tre vëllime. Aparati i Komitetit Qendror që kishte ardhur në konkluzionin se s'mund të shtypeshim se kishin të bënin me një histori plot aventura të Myslimit, që ai konsideronte si akte heroizmi, patriotizmi e të tjerë. Në këto materiale janë regjistruar pjesë që kanë të bëjnë me plot aventura të Myslimit në emigracion në Jugosllavinë e kralëve serb. Në këtë pjesë Myslimi tregon se merrte para nga jugosllavët, se këta i kishin propozuar që ta bënin agjent, por ai nuk pranoi. Megjithatë jugosllavët, tregon aty Myslimi, vazhdonin të jepnin rrog. Kur Myslimi ishte akoma në Shqipëri në kohën e Zogut, legata jugosllave i dha 500 napoleona. Por Myslimi si mori ato në dorë, por hallexhia. Po t'i lejojmë ne të shtypen këto aventurat Myslim Pezës, atëherë i kemi dhënë armë në dorë armiku dhe opinionit. Me të tillë njerëz ka bashkëpunuar partia? Ne do të bëjmë çmos që Myslim Peza të ngrysë jetën kështu siç është. Gruaja me biografi të mirë nën punëse e presidiumit Kuvendit Popullor na është bërë sekretare e Haxhiut, po ky e ka hedhur këtë edhe në krevat, siç flitet midis nën punësve të presidiumit, të cilët po i shkruajnë Komitetit Qendror, që të pengohet ky skandal. Ajo flet keq për udhëheqjen kryesore të partisë. Kur të vdesë Enver Hoxha, fuqin do ta marrë Haxhi Leshi. Është e qartë se këto veprime të rrezikshme janë muhabetet që ja bën asaj në krevat Haxhi Leshi, të cilët e pakta që mund të themi është se Haxhi Plakut i ka hipur në kokë dashuria dhe Çika Barku janë nxjerrë bardhaku. Fati e solli që me përjashtim të familjes Hoxha, Kapo dhe Alia, familjet e tjera të bllokut ndryshonin vazhdimisht. Spastrimet që në arsye më shpesht. Një industri e tërë mediatike dhe kinematografike u vënë shërbim të ngritjes kultit Hoxhës, të ndërtimit imazhit një lideri të pagabushëm dhe babaxhan. Çdo imazh që transmetoi, shihej dhe rishihej disa herë për të krijuar pamje false si këto. Sa emocion patëm atë ditë, shoku Enver, kur erdhëm në shtëpinë tuaj. Me studimeve e punëve të shumta, Vera e vogël ju çlodh për një qast e ju argëton zemrën. Ju aq i doni gjithë fëmijët e Shqipërisë. Prandaj dhe su çuditëm, shoku Enver, kur ju pam si një baba të mirë e tembël me bijin tuaj dhe me të dy djemë, Sokolin dhe Ilirin. Ne morëm në filme dhe në gjmije, gruan tuaj të nderuar, shoqen tuaj të jetës e të punës. Por filmimet e pa autorizuar, që kanë dalë më vonë, kanë rrëfyer një Hoxhë krejt tjetër. Nuk e njohim ne kush ishte Bekir Balluku? Një mund muti? Një mund muti? Vira bën që thomaj. Ha, ne vës bën që të vira, e marësisa. Këshin një mund, këshin një mund. Në tetor 1973, Enver Hoxha ishte duke shëtitur pas drekës, kur ndjeu therrjen gjoks. Mjeku i thirrur me urgjencë konstatoi një infarkt miokardi. Enver Hoxha vërtit mes jetës dhe vdekjes për muaj me radhë. Ati ju deshën 2 vjet që ta merrte veten plotësisht. 2 vjet të rikuperimit, që janë 2 vjet tragjike, në të cilat ai vendosi spastrimin gjeneral të Partisë Komuniste. Në mars 1973, një grup të rinj nga Lushnja
kritikuan me një letër në gazetën Zëri I Rinis festivalin e 11 në radio televizionin shqiptar, që ishte mbajtur në 10 orë 1972. Festivali kishte përcjell një frymë më liberale dhe këngëtarët ose speakerit kishin dalë në skenë me veshje moderne, të ngjashme me ato europiane. Shkrimi ishte paralajmërimi I parë për drejtuesit e kulturës. Todi Lubonja, Fadil Paçrami dhe një radhë tërë nënta u shkarkuan dhe u arrestuan. Në korrik 1974, drejtuesit kryesor të ushtrisë, ministri I mbrojtjes Beqir Balluku, shefi I shtabit përgjithshëm Petrit Dume dhe Ito Çako u arrestuan. Pas një gjykimi të shpejtë, u njohën fajtorë dhe të tre u dënuan me vdekje. Askush nuk di tot sot se cili ishte mëkati I tyre I vetëm, përveç besnikërisë së provuar pa ndërprerje pranë Hoxhës. Masakra në ushtri që po kaq dramatike. Thuajse 500 oficerë dhe gjithë linja drejtuese e shtabit u ndëshkua. Në maj 1975 u arrestuan si sabotator drejtuesit kryesor të ekonomisë. Zëvendës kryeministri Abydyl Kllezi, ministrat Koço Theodosi dhe Kiço Ngjela. Dy të parët u dënuan me vdekje dhe u pushkatuan po atë vit. Kiço Ngjela u burgos deri në vitin 1991. Familjarët e dënuarve u internuan. Djemtë e rritur pothuajse të gjithë u burgosën dhe të afërmit e tyre u distancuan ose psuan degradime sipas rangut që kishin. Por ajo që është më befasuese është tentativa për fshehjen e eshtrave të tyre. Në 1983, në gjyq, ish ministri I brendshëm Kadri Azbil, duke I referuar një bisede me Feçor Sheun, deklaroi: "Ai më tha se kishin hedhur në varr klor apo acid për të shpejtuar shpërbërjen e kufomave, me të lam që hapja e varreve të puçistëve të bëhej mbas një kohe. Këtë interesim unë kam treguar, sepse doja që pasi të dekompozoheshin kufomat e tyre, eshtrat t'i zhvarrosnim nga vendi I parë dhe t'i varrosnim në një vend tjetër për të bërë të pamundur gjetjen e tyre, sepse kështu e kishin porosin." Më 1976-1978 u duk sikur situata po qetësohej. Hysni Kapo dhe Mehmet Çeu kishin mbetur trashëgimtarët e vetëm të Hoxhës, së paku deri në fillim të vitit 1979, kur Hysni Kapo u diagnostikuaj smur me kancer në pankreas. Përpjekjet për të shpëtuar, përfshi mjekimin përëndim të shtuan. Njeriu numër 3 I regjimit ndërroi jetë në shtator 1979 në një spital të Parisit. Vdekja e Kapos kishte lënë për Shqipërinë vetëm një pasardhës, Mehmet Çeu, kryeministër, antar I byrosë politike, besnik deri në absurdi Hoxhës dhe njeri të jetë I hashme. Çeu po çimentoi në hierarkinë e Partisë Komuniste. 1980 ai kishte më shumë poste se kur. Ai që vinte pas tij, Ramiz Alia, 14 vjet më I vogël mosh, nuk konsideroi konkurent. Por në mes të viteve 70, Alia kishte konsoliduar raportin e tij me Hoxhën përmes një krushije në dukje të thjeshtë. Vajza e vllajt tij ishte martuar me djalin e madh të Enver Hoxhës. Ramiz Alia kishte filluar ta imitonte Hoxhën në gjithçka. Në vijin e drejt marxiste-leniniste të partison, e cila e udhequr me vendosmëri dhe në mënyrë konsekuente nga komiteti I saj qëndror me në krye shokun Enver, ka ditur të bëj ball të gjitha fortunave dhe vështirësive e ka udhequr me aftësi popullin nga fitorja në fitore. Mehmet Çeu ishte në dhomën e punës kur djali Skënderi I dha lajmin se donte një vajzë. Vajza ishte një voleybolliste 20 vjeçare Dinamos Tiranës, e njohur për bukurinë e saj. Quhej Silva Turdiu, pinjolle e një familje tiranëse që kishte mjaft llogari të hapura me regjimin komunist. Ndryshe nga erët e tjera, Mehmet Çeu mori vendim që fejesa të kryej atë javë. Ashtu ndodhi vërtet. Dhe të parët që mbritën për urim në familjen Çeu, qenë Nexhmie dhe Enver Hoxha. E ulur mes tyre, Silva Turdiu po kthehi në pretekstin njërës prej ngjarjeve më misterioze dhe të bujshme të regjimit komunist, eliminimit të kryeministrit Shqipërisë. Mehmet Çeu detyrua ta prishte fejesën vetëm 5 ditë më pas, me insistimin e Enver Hoxhës. E premte, 11 shtator 1981.
thira Mehmetin nga Korça që ta pyesja për fejesën e djalit të tij, me vajzën e një familje me plot kriminal lufte, të pushkatuar e taratisur. Kjo çështje zjen në të gjithë Tiranën, por unë e mora veshin direkt. Mehmeti e kishte bërë këtë fejes me plot djeni. Ky është një gabim i rëndë politik nga ana e tij. Biseda me të është në dorëshkrim, në kasafortën time. Dorëshkrimi në kasafort, si dhe ai takimeve të tjera më 13 dhe 14 shtator, nuk u gjet kurrë. Megjas, janë ende në posedim të bashkëshortes Hoxhës, që është marrë me hapjen e kasafortës pas vdekjes tij, siç dëshmon edhe ky filmim. Por biseda mes tyre ka rëndësi veç për historinë, që nga i moment, eliminimi i shehut që vendosur, rënimi i tij ato muaj vjeshtet vitit 1981, është i frikshëm. Loja e Hoxhës me të, po ashtu. Kjo kronike pa transmetuar kur, i takon ditëlindjes Hoxhës më 16 tetor 1981. Ja, kemi përpara një ngjarje të mëdha, kongresin 8 nëntor, ditëlindjen e partisë. Hoxha është i qeshur, i sigurt, edhe pse ndër ata që vinin për ta uruar janë së paku 11 vet që brenda një viti do të zhdukeshin nga kjo jetë ose do të burgoseshin me urdhër të tij. Më 17 dhjetor 1981, Hoxha thirrë një mbledhje të byros për të gjykuar Mehmet Shehun. Një natë më parë, shumica e anëtarëve të byros politike u ftuan në një takim informal në pallatin e brigadave. Ndërta, mungonte vetëm Mehmet Shehu. Regjistrimi zanor i mbledhjes është gjetur më 2010. Sulmet ndaj Shehut janë befasuese. Ato vijnë nga persona që Shehu si kishte konsideruar kurrë. Dhe në fakt ju e pranoni që për fëmijët tjerë nuk e bënit këtë. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që ju ishtë të bindur që kjo është në kundërshtim me vijën e partisë. Me gjithë këtë ju thatë, unë do ta bëj. Pse do ta bënit? Pse menduat ju që këtë do ta toleroj partia? Mos ka lidhje me ato pyetje që u bën dhe shokët këtu? E vini vetëm mbi partinë ju? Në festivalin e Gjirokastrat i veçohet aty dhe delët i thonë ti më ç'është ky kosovar që është këtu? Domthonjë njerëzit flasin. Flasin. A ju veshur ndryshe të tjerë? Kjo është shoqja. Ju dhe shikoni ditë, edhe s'keni luftuar, se po të kishit luftuar, juve nuk arrinte të kështu puna. Unë nuk mund të them se nuk kam luftuar. Si keni luftuar, juve i krijoni kondita. Në mbrëmje, përpara fjalës Hoxhës, mbledhja u shtyp për të nesërmen. Mes Shehut dhe Hoxhës u shkëmbyen vetëm pak fjalë, ndërsa ky i fundit, ndryshe nga zakonisht, u larguan drejtim të shtëpisë i shoqëruar nga Ramizelia. Kam bindje që kjo situata aktuale do ta shkundi me metin kupton më shumë në rrugën e del. Si kur të reflektoj që sonë të ti, kupton, flasëm njësër pasë ndaj mund të nashtë të fjallë. Thellou në kritika dhe shokve. Ishte fjale e fundit mes dy njerëzve që këshin pasur raportin më të gjatë dhe më të fort të regjimit komunist që prej vitit 1924. 27 vjetë kryeministri i Shqipërisë, Mehmet Shehu vrau veten atë natë në dhomën e tij. Mbi komodin, ju gjet një letër që mbaron me këtë fjalë. Letra përfshinte kërkesën dhe amanetin për të kujdesur si shoku dhe miku më i afërt për familjen e tij. Por unë, shoku yt, i halleve e i fitoreve, gabova politikisht dhe ideologjikisht kohët e fundit, duke pranuar fejesën e djalit tim Skënderit me vajzën e qazim të Urdiut. Fejes të cilën me ndërhyrjen tënde të drejt, unë e prisha. Arsyet përse e bëra këtë gabim politik, i shpjegova në autokritikën që bëra. Amanet familjen time, fiqëretin, djemt përfshirë bashkimin e Skënderin, fëmijet e nusëve e djemtve. Po ta shihni se është interesi i partisë, thoni që Mehmeti vdiq aksidentalisht duke manipuluar armët, ose si të doni. Edhe armik po më quajtët, kam besim se asgjë nuk mbetet pa u zbuluar nga koha. E vërtet as vdes kur. Amaneti nuk mbajt kur. Familja e Shehut u internua. Gruaja dhe dy djemtë e tij u arrestuan dhe u dërguan në burg. I madhi, Vladimiri, vrau veten, ose e vran. Kjo letër e zbuluar tani vonë
është edhe më befasuese. Janë pyetjet e hetuesisë Fiqere dhe Shehut, që Enver Hoxha i shkruante vetë dhe ja dërgonte hetuesve. Seancat e pyetjeve dhe torturave ndaj Fiqere të Shehut filmoheshin dhe në mbrëmje Enver dhe Nexhmie Hoxha i shihnin ato në video. Unë e pash një grua që i njifja zërin, u trondita nga zëri, i pash një grua me flokë të bardha që fliste, që deponante, dhe e njojta që ishte Fiqere të Shehut, dhe u trondita shumë nga Fiqiretja në burg, nga pamja e saj, dhe u trondita shumë nga profili i Nexhmie Hoxhës që rinte në koltuk dhe shikonte. Enver Hoxha ishte duke ngrënë mëngjes, kur Amizalia i dha lajmin për vetvrasjen e njeriu të afërt. Ai nuk dha asnjë shenjë. Mbledhja e byros vijoi normalisht. Seancën e mbrëmjes, Enver Hoxha hyri edhe vetë në sallë. Mehmet Shehu e të këtua tradhtar që atë mbrëmje, agent i Jugoslavisë, Amerikës, Bashkimit Sovjetik dhe Francës. Mehmet Shehu, pas vdekjes, për faje të rënda në kundërshtim me vijin e partisë, si armik i saj i rrezikshëm. Plenum i Komitetit të Ndërt Partisë Punë Shqipërisë. Po e në votë, kush është pro, në votë. Kundërshtim ka, s'ka. Retroj partia. Askush nuk di të thot nëse Mehmet Shehu realisht vrau veten apo atë e vran. Dy personat që mund të dëshmojnë këtë, Nexhmie Hoxha dhe Ramizalia, nuk folën kur. Dërsa i treti, Kadri Azbiu, do të ndëshkoj vetëm një vit më pas. Dënimi i tij duket se kishë nisur që më 14 janar 1982, kur Enver Hoxha kishë shkruajtur me dorën e tij këto shënime për të. Un komplist në veprimtari armiqësore, këtë në çfarë do lloj veprimtari armiqësore, un s'kam qenë, s'jam. Edhe un propozoj të arrestojmë. Po mirë, dakord? Po si bukurisht. Dakord, po si? Jo, lutem. Partia ime më arreston? Po partia tënde të arreston, se ke bën fajt. Ai u arrestua dhe u dënua me një gjyq publik. Kadri Azbiu, ministri i mbrojtjes, u pushkatua me 1983, bashkë me ministrin e brendshëm, Peqor Shehu, atë të shëndetësisë Llambi Ziqishti dhe shefin e sigurimit Llambi Peçini. Në fillim të vitit 1983, Enver Hoxha është i vetmi prej drejtuesve të njohur dhe komunistëve të parë të rëndësishëm që jeton. Të tjerët janë zhdukur, pushkatuar ose burgosur. Edhe shoqet e institutit Nëna Mbretresh, të Nexhmie Hoxhës, ato me cilat ka nisur veprimtarinë komuniste, thuaj se nuk janë më. Liri Gega është pushkatuar në vitin 1956. Fiqeret Sanxhaktari Shehu ndodhet në Burg. Drita Gosturi, Liri Belishova dhe Naxhie Duma, të treja të internuara në fshatra dhe qytetet të humbura të Shqipërisë. Ka të tjerë, po hajde një veca. Hotoni. Sa më afer, sa më shërguar, hajde këtë fort jemi. Sa më tepër të prallojmë, edhe gjëra më të tjera, më të shumë të do të kemi, përsa i përket zhvillimit, të artit, të kulturës, që nuk kam betur pas, edhe në marësi. Juve me këto këngë tuaja, me lahuta tuaja, me ato qeftelite melodit tuaja, duhet të themi kupton se keni bënë çuditëra juve në festivale. Të them drejtën, kupton, mua më pëlqejnë edhe këngët Gjirokastrite, se jam rritur me to. Me vesh, po, edhe këngët e malsis tuaj, nuk ka të bëjnë bënë kevi, më pëlqejnë shumë, më pëlqejnë shumë. Në këtë kohë, i shkruajnë korpusin prej 13 librash me kujtime,
që përbëjnë trashëgiminë e tij. Ai jeton izoluar, i adhuruar si një zot, dominues i plot dhe i dhunshëm i popullit të tij. Shqipëria është në prag turisë, me ushqim të racionuar, e rrethuar me një gardh telesh me gjëmba prej 400 kilometrash dhe pas një shpresë. Vendi po vuante paranojën e bunkerve. Në Shqipëri që ndërtuar 700.000 bunker betoni për të mbrojtur nga një sulm imaginar që nuk ndodhi kur. Është kjo kohë kur Hoxha fillon të ketë lëkundjet e para mendore. $300,000 në 58. 88. $300,000 në 39. $300,000 në 40. Pas eliminimit me Metsheut, është plakur shumë, është dopsuar dhe ecën me karrige me rrota. Këto filmimet 8 prill 1985 janë imazhet e tij të fundit gjallë. Mëngjesin e 9 prillit 1985, Sokol Hoxha, djali i vogël Enver Hoxhës, ishte ende në shtrat në shtëpinë e pushimit në Vlorë. Një oficer i sigurimit trokiti në derën e tij. Enver Hoxha kishte rënë në vdekje klinike qatë mëngjes, rreth orës 9:03 minuta. Kishte tentuar të bënte dy hapa dhe qerrëzuar në tokë. Mjekët e gjetën aty, por ata nuk mund të bënin asgjë. Njeriu që kishte sunduar Shqipërinë për 41 vjet me radhë, kishte hyrë në dynetët e fundit të jetës tij, dynetët më inkoshiente të saj. Ai nuk u zgjua më kurrë. Enver Hoxha ndroi jetë në ora 2:10 minuta, duke gdhirë mëngjesi 11 prillit 1985. Byroja politike kishte pritur gjithë natën në ambientet të shtëpisë, gjysë për gjumur dhe padyshim e shqetësuar. Trupi i Hoxhës u dërgua në selinë e presidencës. Njoftimi për vdekjen e tij u dha vetëm të nesërmen paradite. Po atë mëngjes, në ora 7, kryeministri Adil Çarçani njoftoi byron politike. Sirën për të njoftuar se me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të Komitetit Qendror Biros Politike për të shpëtuar jetën e shokut të nëver, sot nuk kam lëvirë e ajinte shokut të nëver unda për e neshë. Vdekja e Hoxhës u konsiderua një fatkeqësi kombëtare në Shqipëri. Gjysma e saj mori për nderim emrin e tij. Unë propozoj që të ngrihet një përmendore, monument i shokut Enver këtu në Tiranë. Dhe një tjetër përmendore në vend lindjen e tij në qytetin e Gjirokastrës. Propozoj që Universiteti i Tiranës të marrë emrin Universiteti Enver Hoxha. Unë propozoj që organizatës të pionerit të vijet emri Pionert Enverit. Mendoj që portit detar të Durrësit të marrë emrin portit detar Enver Hoxha. Shqipëria komuniste tentoi në çdo mënyrë të ruante kultin Enver Hoxhës. Por kulti i Hoxhës po vdiste tashmë. Zyrtarisht, ai do të merrte fund 6 vjet më pas, kur mbi 100.000 vet hodhën monumentin e tij në Tiranë dhe pastaj në të gjithë Shqipërinë. Sepse, siç thoshte Enver Hoxha vet, njerëzit e ligj do të harohen. Shpejt. Kjo ishte fraza më e vërtetë e të gjithë karrierës së tij.